Duke shpalosur para deputeteve platformen e parimeve dhe objektivave të qeverisë për procesin e dialogut me Serbinë, kryeministri Abdullah Hoti tha se marrveshja me Serbinë do të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. E para që integriteti territorial i Republikës Kosovës është i panegocueshëm dhe përpasoj i pasenushëm nga çfarëdo përpjekje që mund të burojnë nga çfarëdo faktorësh në procesin e dialogut. Parimi i dytë, organizimi kushtetus i Republikës Kosovës nuk mund preket, pasi si i tillë ai garanton funksionimin demokratik të pushteteve, garanton paritetin përfaqësim, si dhe mbron parimin e shtetit qytetar e jo ati etnik. Dhe treta që marrveshja me Serbinë do të jetë në përputhje me kushtetutën, sepse kushtetuta është instrumenti vetëm që jep legalitet një marrveshje të tillë. Kryeministri Hoti foli edhe për takimin e 16 korrikut në Bruxelles me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, bëri të ditura temat për të cilat është diskutuar. Me 16 korrik është mbajtur takimin në Bruxelles, ku ka filluar draftimi i marrëveshjes përfundimtare me dy temat e para, personat e pagjetur dhe çështjet ekonomike. Tema e parë, pra personat e pagjetur, për qeverinë e Kosovës është obligim shtetëror dhe moral ndaj familjeve të tyre. Ndërkaq për temin e dytë që ka të bëjë me çështjet ekonomike, këtu janë përfshi kompenzimi i dëmeve të luftës, suksesioni, borxhi shtetëror, pensionet, kursimet në banka, pagat e humbra të punëtorëve të larguar nga puna, dëmtimet e pronës private. Në emër të grupit parlamentar të vetëvendosjes, deputeti Recep Selimi tha se kryeministri Hoti shkoi në takimin e Brukselit pa platformë, pa agent, pa ekip dhe i zhveshur nga shtetësia. Nuk demonstruat shtetësi, as legitimitet e as dënitet. Shkuat duke e qërë dorë nga reciprociteti, pra nga shtetësia, pra jo si dy shtete, u paraqitet pa dënitet duke demonstruar inferioritetin tuaj ndaj Vučićit, e po ashtu edhe pa legitimitet sepse nuk morën përkrahje të aspektit politik në Kosovë. Ndërsa shefi grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi tha se kryeministri Hoti i ka detyrat e veta kushtetuese të përcaktuara dhe se prioriteti i tij është mbrojtja e interesit të vendit. Nuk mundet me ik detyrave të veta kryeministrit. Nuk mundet dhe nuk duhet kryeministri i Republikës Kosovës me kriju situata ku mbetet peng a duhet jetë në Evropën apo me Amerikën. Kjo nuk është zgjidhja për Kosovën. Kjo nuk është pozicionimi politik për Kosovën. Sepse kjo do të jetë humbje për Kosovën. Kryeministri aktual nuk e ka zgjedhur rrugën e konfliktit me bashkësinë ndërkombëtare, por ka zgjedhur rrugën e partneritetit dhe të bashkëbisedimit. Në emër të grupit parlamentar të PDK-s, deputeti Enver Hoxha i tha se çastja e kryeministrit Hoti në procesin e dialogut nuk është serioze. Para se të fillon takimin koordinatori, unë e pash një postim të kryeministrit që kisha pyet tash në Sharoneve, ku ky tha që roli koordinatori dhe roli takimit është draftimin e marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Në postimin e tij në Facebook. Dhe për mu ke, ja çdo pritje se u dike cilat janë temat e takimit. Nëse kryeministri vend dhe thonë Facebook, që qëllimi takimit është draftimin i marveshës, dhe shko një njëri, vëtëm Skender Hyseni, cilin respektoj, nuk më mërmenja që është qasje seriozës. Ndërsa deputeti Daud Haradinaj në emër të grupit parlamentar të AAK-s shfaqi shqetësim nëse dialogu zhvillohet pa praninë SBA-ve, kritikoi kryeministrin Hoti për trajtim jo serioz të partnerit të koalicionit. Kërkesa janë si parti politike, si partneri koalicionit është tepër e kjarë. Nuk guxon që të rritet në dialog teknik, sepse dialogu teknik e favorizon Serbinë për me hap kapituj të integrimit. Dhe në rast se, po supozojmë edhe një marveshje, arrije në Bruxelles, pa prezencën e shteteve të bashkuar të Amerikës, ajo zorë që është e zbatushme. Dhe krejt e funit, kryeministri Hoti, duhet me trajtu seriozisht partnerin e koalicionit, sidomos përfaqësuesin e aleancës në dialog, zotin Selim Selimi, dhe të jetë prezent në tavolinat ku diskutohet për Kosovën. Ndaj qëndrimeve të grupeve parlamentare të vetëvendosjes, PDK-s e AAK-s u përgjigj kryeministri Hoti.
Kam bëtë qarë që platforma jonë është vetëm kushtetuta. Në bazë të pikës 4 të vendimit qeverisë që koordinatori shtetëror për dialog është person kontaktus dhe koordinus në emër të kryeministrit me gjitha palet sa i përket procesit dialog. Objektivat e procesit janë të qarta, nuk kemi hyrë në dialog teknik si që ka ndodhë nga viti 2011 këndej, duke nxjerr, duke arrit marveshje që kanë qenë po them prap kreative, ndryshme, duke te kalu kufizimet kushtetuese që kem pas. Pas diskutimeve të grupeve parlamentare dhe kryeministrit Hoti, seanca vazhdoi me diskutimet e deputeteve të tjerë. Qofse është në emër të grupit, mund ta lejoj sepse emri